kemi dëgjuar dhe Angela Perisirin me këngën Nuk më doje. Ju po dëgjoni live Radio Shkodrën në frekuencën 92 MHz. Jemi në programin Disco Radio, i cili ju shërën çdo ditë nga ora 11 dhe 12 me materiale dhe informacione interesante dhe pikante. Do të flasim tani për ligjin e tërheqjes, që bazohet në parimin se nëse beson diçka vërtet, ajo do të ndodh, do të vinë në jetën tënde. Kjo jep një kuptim apo konfirmim më racional asaj çka mendojmë. Duhet ta besosh diçka që të bëhet realitet. Të gjithë duan ta ndjejnë këtë lloj fuqie dhe kontrolli, por çfarë nuk funksionon me ju? Pra, e gjithë çështja është pse ligji i tërheqjes nuk funksionon tek ju. Katër arsye pse ligji i tërheqjes nuk funksionon. Në fakt, jeni të dëshpëruar. Njëra prej tyre, me fjalë të tjera, jeni shumë të lidhur me rezultatet, por urgjenca në fakt është rezistencë dhe nuk duhet krijuar një atmosferë e tillë. Rezistenca pengon manifestimin e objektivave që doni të arrini. Keni shumë por, do të më pëlqente një punë e re, por s'kam shumë përvojë. Kam bërë gjithmonë të njëjtën gjë. Këtë lloj por përfundojnë duke eliminuar çdo mundësi për të jetuar dëshirat, kështu që është një lloj si ti lidhni vetë këmbët tuaja. Përdorni por për të për favorizuar, duhet thënë, pozitat tuaja. Për shembull, nuk kam shumë përvojë në këtë punë, por mendoj se mund ta bëj. Pra, ktheheni në aspektin pozitiv, por bindjet tuaja nuk e suportojnë vizionin tuaj, mund të jetë një arsye tjetër. Në fakt, ligji i tërheqjes tregon vazhdimisht prova të asaj çka ju mendoni. Sa më të rregullta të jenë mendimet tuaja rreth diçkaje, aq më shumë thot po universi. Dhe ju duhet ta shihni diçka për ta besuar. Do ta besoj vetëm kur ta shoh, thoni ju, dhe nëse thoni kështu, nuk do ta shihni kurrë. Nëse doni që ligji i tërheqjes të funksionojë në favorin tuaj, duhet fillimisht ta besoni dhe më pas edhe ta shihni. Do të jemi tani me Big Papi dhe Besnik Çaka.